Shikues të nderuar të Alpo Televizion, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Bashkia Gjirokastër ka ndërhyrë për evitimin e problematikave si shkak e rreshjeve të ditëve të fundit në qytet, por një herëzi edhe në njësitë administrative. Bashkia Gjirokastrës ka ndërhyrë për evitimin e problematikave si shkak e rreshjeve të ditëve të fundit në qytet, por edhe në zonat rurale. Në qytet dhe njësitë administrative, strukturat e bashkisë kanë punuar për mirëmbajtjen e infrastrukturës rrugore dhe shmangin e problematikave për qarkullimin lirshëm të automjeteve. Vëmendje i është kushtuar dhe funksionimit të rjetit të kullimit në sipërfaqet bujësore dhe evitimin e dëmeve për fermerët. Strukturat e bashkisë edhe gjatë ditëve të fundit kanë punuar për zhbllokimin e rrugës Kolonj-Golem, e cila ishte dëmtuar nga rrëshqitjet e tokës si shkak i rreshjeve intensive të shënuara së fundmi. Punojësit dhe mjetet e rënda kanë pastruar pjesë të rrugës për inerte dhe materialet e ngurta, duke bërë të mundur rikthimin e qarkullimit të automjeteve. Gjithashtu, punojësit e kësaj drejtorie kanë ndërhyrë për pastrimin dhe mirëmbajtjen e rrjetit të kullimit në tokat bujqësore, ku është investuar për rehabilitimin e kolektorëve të kullimit në një gjatësi prej 10 km linear për të shmangur përmbytjet në sipërfaqet bujqësore në të gjitha njësitë administrative, duke u bërë gati për të përballuar sezonin e dimrit. Një arkitekt amerikan ka kontribuar në restaurimin e shtëpisë së familjes Lula në qytetin e Gjirokastrës pasi kjo shtëpi u përfshi nga flakët. Arkitekti amerikan Chris Hassler para 13 vitesh arriti në Gjirokastër si vullnetar i Korpusit të Paqes dhe vendosi të jetojë në këtë qytet. Ai her pas here përfshihet në aktivitete vullnetare. Tani ai po ndihmon një familje për ngritjen e një shtëpie monumentale që u doq nga zjarri në zonën muzeale të qytetit të Gurt. Unë kam shkuar në shkollë për arkitekturë, për planifikim urbanistik, edhe kam shumë shok në ata fush, edhe ata kanë qef të ndimoj një njëri që ka pati një problem me një qati të tjo, të vjetë në Gjirokastër, edhe këta familje që ka ndodhe kjo fa keqësi, edhe thjesht që kam bledhe sa fondin për këta punë të ndimoj. E vërtet ashi në qofë se nuk qe krisi në këto momente, se ne nuk jetonim tu në ndodhen dhe disa gjirat të tjera, familjare, kjo shpi mund edhe mos qe bën akoma. Krisi ka dhën po thuaj se 100% të punës, për mendimin tim, po dhe pasi filluan punimet, pasi krisi ndimoi, na kanë ndihmuar dhe DRTK-ja me punëtorët që i ka dërguar që të bëhet çatia dhe bashkia ka ndihmuar diçka. Po krisi ka dhënë shumë punë, se ka punuar dhe vet, do të thënë materialet është shumë e vështirë të vinë në këtë zonë ku jemi ne. Duhet të ngarkohen mbi 500 metra në këto rrugica kaq të ngushta me krah. Edhe krisi i ka marrë me kratë e tia. Ka mënyrë të marrë dhe pak më shumë, po ke marrë edhe gjithme që kishë në plan për të marrë. Në qdo lagje janë shtëpirë që ka ndodhe një fakë kërësi të tilë me një qati që ka dojgjë, ose një shpi që ka dojgjë, ose thjesht nga shiu qatin ka rënë, edhe ka shumë probleme në Gjirokastër. Në mendimin tim duhet të japë më shumë ndihmë, sepse Gjirokastër është në UNESCO edhe ka shumë vlerë për turizëm, për Shqipëria, jo vetëm për Gjirokastër, por edhe për ne. Ministri i Arsimit Elvis Kushi në seancën dëgjimore të thirrur nga opozita ditën e sotme për masat e marra për nisjen e vitit të ri shkollor, ka deklaruar se janë të përgatitur për çdo skenar të rastit të përkeqësimit të situatës së pandemisë së COVID-19. Në vijim të kësaj, Kushi tha se këtë vit janë duke hartuar një vendim që të kenë 500 kuota shtesë për zvendësimin e mësuesve në rast të skenarit më të keq. Ministri i Arsimit Elvis Kushi në seancën dëgjimore të thirrur nga opozita për masat e marra për nisjen e vitit shkollor ka deklaruar se janë të përgatitur për çdo skenar të rastit të përkeqësimit të situatës së pandemisë COVID-19. Në vijim të kësaj, Kushi tha se këtë vit janë duke hartuar një vendim që do të kenë 500 kuota shtesë për zvendësimin e mësuesve në rast të skenarit më të keq. Nga 170 objekte arsimore të përfshira në rindërtim, Kushi tha se kanë përfunduar 68 prej tyre. Ndërsa ne jemi të përgatitur, i kemi të gjitha skenarët gati, megjithatë nuk besojmë të shkojmë në atë gjendje sërish, ka thënë Kushi, teksa vazhdon procesi i trajnimit për aftësi digjitale për mësuesit tan. Sot mësuesit janë shumë herë më të aftë të përdorin programe të avancuara për të paraprirë çdo lloj skenari. Jemi duke hartuar një tjetër vendim që këtë vit e kemi 500 kuota shtesë në dispozicion. Nëse do të kemi një përkeqësim të situatës, procesi arsimor do të vijojë pa probleme, është shprehur ministra Kushi. Ne vendosëm që në datën 1 shtator dhe i gjithë muaj shtator të ishte muaj i dedikuar vetëm për mësimin plotësues. U hartua një udhëzues i plot nga Agjencia për Sigurimin e Cilësisë Arsimit Parauniversitar për t'u vënë në dispozicion të gjitha institucioneve tona arsimore
Dhe e kemi monitoruar përsëri këtë proces, jo vetëm ne si ministri, po dhe institucionet tona adversis, sidomos Agjencia e Sigurimit Cilësisë Arsimit Parauniversitar. Unë mendoj që ka qënë i frytshëm, ka qënë efikas, natyrisht nuk mund të them që në masën 100% janë plotësuar, ne madje kemi hartuar dhe një raport pas monitorimit të mësimit plotësues, por gjithsesi ka qënë një vendim i duhur duke u konsultuar edhe me eksperiencat me përvojat më të mira të vendeve të tjera. E dim shumë mirë që pandemia na përballi me sfida dhe jo vetëm ne, por në gjithë globin, të gjithë ishim të papërgatitur, por e rëndësishme është që në qoftë se ju kujtohet me një herë, jo gjatë vitit kaluar shkollor, po gjatë vitit 2019-20 në muajin mars, kur filloi karantina, që atëherë ishte përballja e parë me pandeminë, në varësi të situatës së pandemisë dhe në varësi të vendimeve që do të marrë Komiteti i Ekspertëve dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ne kemi përgatitur tre skenarë. Skenarin e mësimit në prezencë fizike, i cili po aplikohet sot, skenari i kombinuar dhe skenari i tretë, që është skenari më i vështirë, më ekstrem i mësimit online. Unë besoj që ne nuk do të arrim në skenarin më të vështirë të mësimit online, madje ndoshta dhe as të mësimit të kombinuar, ndërkohë që kemi edhe platformën online, akademi.al, në dispozicion të mësuesve dhe nxënësve, falas, kemi kanalin YouTube të ministrisë, i cili gjithashtu transmeton të gjitha orët mësimore, dhe po kështu vazhdon në mënyrë të pandërprerë procesi i trajnimit për aftësitë digjitale të mësuesve tanë. Vitin e kaluar është bërë një punë kolosale në këtë drejtim dhe sot mësuesit tanë janë shumë më tepër të aftë të përdorin programin ndër më të avancuarat për sa i takon mësimit online, sepse të gjithë e dim që dhe mësimi online ishte një praktik e re, një metodologi krejt e re për cilën ishte shumë e nevojshme që të zhvilloheshin trajnime. Për herë të parë këtë vit, siç e dini, kemi përfshirë mësimin e gjuhës angleze që në klasën e parë. Edhe ky ka qenë një vendim i konsultuar gjatë, jo vetëm duke parë eksperiencat e vendeve të tjera, eksperiencat më të mira, por nisur edhe nga kërkesat e vazhdueshme të prindërve, nisur nga dinamikat e tregut të punës. Sot e dini që gjuha angleze është shumë e rëndësishme për të përfshirë në tregun e punës. Kemi punuar gjatë në ministri për të hartuar programet, kurrikulat, tekstet e çdo gjë tjetër dhe sot po vazhdon në mënyrë intensive trajnimi i mësuesve që do të japin mësim në klasën e parë. Një pjesë e madhe janë mësues që kanë qenë në sistem, po një pjesë tjetër janë të rinj. E me gjitha të gjithë bashkë dhe ata që kanë qenë në sistem, po dhe këta të rinjë kanë nevojë, sepse mësimi i gjuhës angleze që në klasën e parë, natyrisht ka specifikat e veta për të përshtatur me moshën e kështu me radhë. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka ulur parashikimin për sa i përket rritjes ekonomike, kjo si pasojë e krizës që ka shkaktuar pandemia e COVID-19. Fondi Monetar Ndërkombëtar tha se ka ulur parashikimin e rritjes ekonomike globale për këtë vit në 5.9%. Në këtë ka ndikuar pasiguria për përfundimin e pandemisë së koronavirusit. Më parë FMN-ja kishte parashikuar rritje ekonomike prej 6%, sipas kësaj organizate meselin në Washington të Shteteve të Bashkuara. Në këtë ulje të parashikimit ka ndikuar edhe ndërprerjet e zinxhirit të furnizimit që përkeqësuan në përqendra të ndryshme të Azisë. Rrimkëmbja globale vazhdon, por hovi i saj është dobësuar, ka thënë drejtoresha e hulumtimeve të FMN-së. Ndërkohë fondi pret që deri vitin e ardhshëm prodhimi i përgjithshëm nga ekonomitë e zhvilluara të kompensojë humbjet që pësuan gjatë pandemisë, ndërsa kthimi në gjendjen e para pandemisë të arrihet deri në vitin 2024. Fondi tani pret që ekonomia më e madhe në botë, Shtetet e Bashkuara, të kenë rritje 6% në 2021, në muajin korrik parashikimi ishte për 7%. Ekonomia më e madhe e Evropës, Gjermania, parashikohet të ketë një rritje prej 3.1%, duke mbetur pas Francës dhe Italisë, ku parashikohet vetëm rreth 6%. Me vendim të Këshillit të Ministrave në rregulloren e kozgjatjes së punës është shtuar edhe një dispozitë re ajo për veprimtarinë e institucioneve në raste të veçanta.
Në rast pandemie, si kurse është dhe ajo e COVID-19, të punësuarit në administrat kanë të drejtë të punojnë tashmë nga shtëpia ose të zhvillojnë punën me turne të përshtatshme nëse është prind dhe fëmija e tij shkon në shkollë. Prej kësaj jave puna nga shtëpia do të jetë një model i integruar edhe në rregulloren e administratës në vend. Me vendim të Këshillit të Ministrave në rregulloren për kozgjatjen e punës është të shtuar edhe një dispozitë e re, ajo për veprimtarinë e institucioneve në rastet e veçanta. Me dispozitë kërkon të rregulloj marrëdhënien mes punëmarrësit dhe punëdhënësit në kushte të veçanta, siç mund të jenë fatkeqësitë apo edhe epidemitë. Gjatë periudhës së gjendjes së epidemive të përcaktuara si të tilla sipas legjislacionit në fuqi, institucionet janë të detyruara të realizojnë veprimtarinë e tyre nëpërmjet kombinimit të punës në ambientet e institucionit dhe telepunës me qëllim respektimin e rregullave të distancimit social ndërmjet të punësuarve. Në këtë dispozit përcaktohet se në rastin kur punojësi është prind, atëherë orari i punës për ta përcaktohet në varësi të orarit që fëmia do të frekuentojë mësimin. Ndryshim tjetër i bërë nga Këshilli i Ministrave është dhe kufizimi i orëve shtesë në jo më shumë se 8 orë në javë. Këshilli i Ministrave ka bërë ndryshime në rregullore edhe për pushimet e prapambetura, teksa në rastat kur punësi nuk miraton kryerjen e pushimeve, atëherë punuesit i lindë e drejtja t'i marrë ato brenda 3 ditëve në vijim. Pushimi vjetor i paguar do të jepet gjatë vitit kalendarik ose deri në fund të 3 muajorit të parë të vitit kalendarik pasardhës. Në rastet kur punonësi nuk miraton kryerjen e pushimeve vjetore apo i punësuari nuk i merr pushime vjetore të plota apo të pjesshme, ai ka të drejtë të kryejë ato brenda 3 vjetëve nga dita në të cilën ka lindë kjo e drejtë. Në vendimin e mëparshëm, punonësi kishte një afat vetëm prej 3 muajsh për te vitit kalendarik për të shlyer pushimet vjetore. Dalemi së fundmi në sport, Shqipëria ka humbur sfidën me Polonin e vlefshme në kuadrë të ndeshjeve eliminatore të botërorit Katar 2022. Ndeshja përfundoi për rezultatin 0-1 në favor të ekipit të Polonisë. Shqipëria ka humbur sfidën me Polonin e vlefshme në kuadrë të ndeshjeve eliminatore të botërorit Katar 2022, ndërsa që ndeshjes janë shënuar edhe incidente që shkaktuan ndërprerjen e saj disa minuta. Ndeshja është zhvilluar në stadiumin Air Albania në Tiranë, përfundoi me rezultatin 0-1 në favor të ekipit të Polonisë. Pasi ekipi polak kaloi në avantazh në minutën e 77, ndeshja është ndërprerë për disa minuta për shkak të sendeve të hedhura ndaj futbollistëve të Polonisë dhe tifozëve polak. Në stadium kishte pjesëmarrje të lartë të tifozëve shqiptar, të cilët mbështetën ekipin e tyre kuqezi, ndërkohë të pranishëm ishin edhe tifozët polak. Në kuadrë të këture eliminatorve, Shqipëria ndodhet në grupin e parë së bashku me Anglin, Polonin, Hungarin, Andorën dhe San Marinon. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota në një bloku informativ. Violinisti shqiptar Olen Cezari u dekorua nga presidenti Republikës Italiane me titullin Komendatore dell'Ordine della Stella d'Italia. Ky titull i është akorduar këtij artisti me përmasa botërore nga presidenti i Italisë Sergio Mattarella dhe i është dorëzuar artisti dursak nga ambasadori i Italisë në Tiranë Fabrizio Buzzi. Në një ceremoni ku ishin të pranishëm personalitetet e vendit, artistë të shquar dhe diplomat, Olen Cezari konsiderohet si një nga violinistët më të mëdhenj në botë, kompozitor elektrik dhe virtuoz i violinës. Ai është një artist i jashtëzakonshëm. Shmimi i gjymyrit të përdorur në termocentralet e Kinës është rritur në një rekord të ri të lartë pasi një nga rajonet kryesore minerare të vendit është goditur nga përmbytjet. Shirat e shumë goditën Shanxi ditët e fundit, provincën më të madhe të prodhimit të gjymyrit në vend, pasi përmbytjet rekord goditën rajonin e minerave në Henan në Korik. Gjymyri termik në bursën e mallrave Zhengzhou u rrit me mbi 10% të martën. Përmbytjet komplikojnë më tej përpjekjet e Kinës për të rritur furnizimet me karburant për të lehtësuar krizën e saj të thelluar të energjisë. Kreta është rënditur nga intermet me magnitud 6.4 ball sipas shërbimit gjeologjik amerikan i cili vendosi epiqendrën në lindje të jeshullit grek. Sipas raportimeve, dëmtime ka patur në ndërtesa, por nuk janë raportuar për viktima. Lëkundjet e cilat u regjistruan në orën 9:24 u ndjenë disa nga ishujt Dodekanez,
Kreta godit muajin e kaluar nga një tërmet me magnitud 5.8 i cili vrau një person dhe shkaktoi dëme të mëdha materiale. Sipas USGS-s, tërmeti në Kret kishte thellësi 10 kilometra dhe për shkak të kësaj thellësie që konsiderohet e cekët për sa i përket tërmeteve, ka patur dëme të mëdha, por një herazi edhe pas tërmete. Shikues të nderuar të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë do të shihemi në tjera edicione. Deri atëherë, shikim të këndshëm të programeve në vijim. Mirupafshim.